Ndjem shumë mirënjohës për të gjithë socialistët e këtyre katër qarqeve që sot votojnë për delegatë e kongresit, sepse moti nuk ka qenë i gjithëpërshtatshëm për këtë proces, por fluksi edhe në fjerë ku isha unë, edhe në Lushnjë dhe në Berat dhe në Korç, po ashtu në gjitha bashkitë dhe njësitë administrative është shumë i kënaqshëm dhe besoj që deri në fund ditës do kemi pjesëmarrje shumë të lartë, gjë që bëhet edhe më e kënaqshme në kushtet e këtij modi. Nga ana tjetër, jam i bindur që ky është një proces jashtëzakonisht i rëndësishëm, jo thjesht për Kongresin, por për vijimin e një pune të madhe, organizative, një reformë tërësore, ku Partia Socialiste përfshirë qysh pas mbledhjes asamblejës kombëtare dhe ku ka pas një angazhim të jashtëzakonshëm të drejtuesve të rajoneve, të deputetëve, të zgjedhurve, të antarëve, dhe kemi radhë parë realizuar objektivin më të parë që të eliminojmë në një masë shumë të konsiderueshme fiktivitetin e trashëguar nga e kaluara dhe të zgjerojmë në një masë më të shumë antarësinë, jo thjesht në numër, por edhe në përbërje. Pra, sot kemi një organizatë socialiste të ripërtrirë në mënyrë të konsiderueshme, por nga ana tjetër jemi të gjithë vetëdijshëm që kemi një tjetër objektiv të dyfishimit të numrit të antarësisë në 25 vjetorin e lindjes së Partisë Socialiste, dhe sigurisht të gjitha këto bashkë për të realizuar objektivin e një fitoreje edhe më bindëse se në 2013 në 2017, se në fund fundit Partia Socialiste nuk jeton për vete dhe në vete, po jeton për të qeverisur Shqipërinë dhe për të çuar atë në rrugën e asaj rilindje që ne jemi zotuar dhe da bëjmë realitet me çdo kush, duan apo s'duan, ata që i vinë brava karavanit duke lehur.